Legjenda e bastunit titullohet filmi shqiptar i kohëve të fundit i cili u kushtot ngjarjeve nga përsekutimi gjatë regjimit komunist, nisur nga fakti që Shkodra njihet si qyteti me raste të shumta të kësaj natyre gjatë komunizmit. Filmi i prezantuar në Kinema Millennium, ku morën pjesë qytetarë të gjitha moshave dhe kryetari i bashkisë Shkodër Bars Pahia. Regjisori i filmit, Jocelyn Rama, ka zgjedhur si subjekt historinë e personazhit Çesku, një franceskan që burgoset për shumë vite, pasi i përfundoi dënimin. Ndonë se i rënduar nga vuajtjet e burgut, nuk haron të mbaj amanetin që ja kishte lënë mësuesi i tij për të hedhë në lum bastunin e palit. Ai kupton në vim se amaneti jo vetëm është një rëndësie të veçantë, por edhe shumë më tepër si një mbajtje fjale, dhe kjo trajtohet gjërësisht në film. Procesi është mirë, domethënë filmi ka kaluar si thua testin në Tiranë dhe është pritur jashtëzakonisht shumë mirë. Është një film që krijon emocion dhe kjo është shumë e rëndësishme në art, kështu që besoj se do pritet edhe këtu mirë. Edhe një lloj, po themi, ndjesie e frymëzime ka marr nga Arnaud për me tregu. Ati emri kaq të madh siç është Zeflumbi, dhe për besoj se jep këtë lloj kënaqësie për këtë qytet, prandaj ishte dëshira për të qenë një premierë si kjo e sotshme këtu. Aq më tepër në një kinema kështu se rrallë shef në për këtë republikën tonë, një kinema të mbajtur këtu edhe inshallah tjetë, të vazhdoj tjetë kinema, se kemi shemë në përbëndin tonë që qëtë që i eliminojnë këto godina, e një qytet që ka dhe teatrë më të bukur, s'ka është Republika jonë teatrë më të bukur se teatrë më gjeni. Përveç Zaharis dhe Gjepës, në këtë film luajnë edhe aktoret Vasian Lami, Amri Sahanliu, Klodiana Keqo, Ervin Bejleri e të tjerë. Filmi Legjenda e Bastunit do të shfaqet në të gjitha qytetet e Shqipërisë.